Policia e Durrësit arrestoi një person në akuzën e zjarrvënjes. Një 48 vjeçar nga fshati Rrotulli i Ishmit dyshohet se i vuri zjarrin mbeturinave. Por flakët u përhapën me shpejtësi duke shkrëmbuar si përfaqe të konsiderueshme me shkurre dhe pemë. Madje, u rrezikuan edhe disa shtëpi të fshatit Rrotull. Por ndërhyrje e zjarfikseve bëri të mundur vënje nën kontrol të flakëve dhe parandalimin e dëmeve në zonën e banuar. Policia i ka bërthirrje qytetarve që të raportojnë çdo rast të vënjes së zjarrit për të shmangur pasojat.